Mish pra jemi në pjesën e parë të emisionit edhe si që paralajmërova, do të kemi të ftuar hematologun doktorin Fitim Gashi. Përshëndetje doktor dhe mirë se erdhe. Përshëndetje shëndret, vjen mirë që jam në emisionin juaj, faleminderit për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi të kem në emision, posaçërisht në portalin edhe në emisionin Familja Jonë jeni gjithmonë të gatshëm të na jepni informata të shumta mbi hematologjinë dhe jo vetëm. Shumë është kënaqësi e imja, nëse mundem sa të pak të ndihmoj me sqarimin e disa temat që janë më specifike. Pse ja? Dhe jemi shumë mirë njohës. Unë e paralajmërova pak më herët që do të flasim për limfomat, kryesisht një patologji mbase që prek një pjesë të mirë të popullatës apo edhe manifestohet në mënyra të ndryshme. Po çka janë fillimisht limfomat për ata të cilët po na ndjekin nga shtëpia? Limfomat është një kancer i qendrave limfatike, ku përfshihet sistemi limfatik. Në sistemi limfatik përfshihen edhe shpritkat, qendrat e tymosit, nyjet limfatike, si edhe palca kockore. Është një kancer i qendrave limfatike, të cilën shpërndahen nëpërmes sistemit limfatik edhe në pjesë të tjera të organeve. Fillimisht ato mund të qenë, domthonë në fillim, ose vetëm një qendër, ose me vërkalimin e kohës mund të shpërndahet edhe në pjesë të tjera. Në pjesë të tjera të trupit. Qysh mundën me u manifestu simptomat e para kur kemi të bëjmë probleme me limfatike? Simptomat e para të mund me qenë të ndryshme të limfomat. Të limfomat mundën me të për shantë se pacientë mundën me s'me pasë simptoma bejtë, si të thujmë na, lodhje, plëkshti, djersitje, gjatë natës, apo humbje peshës. Do më në disa mundën me s'me pasë simptoma hishtë. Në zakonisht, nëse ka lodhje, plëkshti, djersitje, humbje peshë, atër i karakterizojmë si simptoma B. Nëse nuk i ka këto simptoma, atër i karakterizojmë kategorin A. Limfoma zakonisht mund të paracitë me rritin e një gjandre limfatike, zakonisht në qaf, në qetull, apo aksila se i thujmë ne, në ngilc, apo inguinum, në abdomen, apo në kraharor. Po. Ju e përmendët edhe kategorin A. Nëse nuk hynë këto simptoma, cilat janë ato të cilat e karakterizojnë më tepër këtë tip? Zakonisht e karakterizojnë më shumë paraqitja në një limfatike, ku pacienti e vrenë, dhe mund që ka një rritje një gjandrës në qafë, zakonisht në qafë e vrenë, apo ka pengesa gjatë levizit dorëve në shqetur, ose në inguinum. Zakonisht pacienti e vrenë tu, edhe vrenë që ka dhe rritje tyne. Në një kohë, mendoj që nuk është diçka, jo për zakonisht, do më thonë, e vrenë që i ka një rritë gjantës, edhe ajë shkanë tek miku edhe konsultuat me ta. Po, këto rritje të gjendrave limfatike, jo gjithmonë mundën me qenë edhe problematike, më bëmbast të tipeve, po besoj. Po, cilat, që shë karakterizon ajo ndjesia të pacientja, ka dhimbje ma të tipër? Apo si manifestohet? Zakonisht, të gjendrat limfatike karakterizohen me jo dhimbje. Gjendrat limfatike nuk mund të rriten vetëm kërë shofëm se kemi do një limfom. Mi, po janë edhe faktorë tjerë, për shamën, nësë qofë se kemi do një gjendrë nën mandipon, në pjesën e poshtme të ftyrës, atër mund të karakterizohen me do një infekcion bakterial për shkak të prishës së dhëmbëve. Do më nuk është çdo gjendër tipike, më thonë, është edhe limfom. Zakonisht, do më thonë, mund më ndodhë, rritja e gjendër mund më ndodhë edhe të infekcionit bakteriale, infekcionit virale, mund më ndyku të disa rastë materiale edhe të tuberkulozi, me pas rritje e gjendrave, mund më pas edhe si simptome do një kanceri të drakët e të sipëm kastë intestinal. Një simptomatologi e shprehur edhe si subjektivisht mundet pra me vrejtë edhe vetë pacienti. Në natyren e limfomave, klasifikimi i tyre ndarja? Ok, klasifikimi i limfomave, kemi limfoma Hodgkin, ku limfomat Hodgkin danë në grupin tjetër, të mund e përzirë me celularitet, të mund sklerozë nodulare, limfocitë, të pasra me limfocitë, kjo është limfoma Hodgkin. Dësa, forma tjetër është limfomat jo Hodgkin, ku ndonë në grupët të ndryshme, të cilat janë shumë të pëjtyre. Po, në momentin që diagnostikohen patologjit, apo tipi, loj, i cili është manifestuar të pacientit, cilat janë ato faza që
hyn për të rikuperuar në base? Pikëse pare, të mëndë është me rëndësi diagnostifikimi i gjendra limfatike për ty, ku mësë pare, kur pacienti vrinë që i ka një një limfatike të rritur, pacienti lembrohet tek miku familjar ose tek miku tjetër që është për kac, për shkak të internisti apo të ndonjë kirurg zakonisht. Pikëse pare, të mëndë miku preferant që të bëndë analizat e gjakut, të përfshi për shkak sedimentimin, pasyrën e gjakut, cerpin, market viral, nëse ka ato, edhe në qovë se të gjitha këto varsisht për tyjnë, edhe varsisht për shkallës për shijes në një limfatike, do mundet me qenë të ndryshme dhe mundet me qenë të rritura, ose mundet me qenë normale. Që një pasyre gjakot mundet me qenë normale edhe të rrita e njëve limfatike. Me ato, do rekomandohet të hematologu ose eventualisht të kirurgu për fyt, qaf edhe vesh. Në bazë të indikacionet, varsisht se referimi ku bëhat, ai rekomandohet për shkak të njëherë edhe të smundjet, për smundjet infektive, edhe ai rekomandohet që domthon ai e heq kaunën e vet infektive, rekomandohet të hematologu. Në bazë të asaj, hematologu i referon, për shkak të qoftë se ka një limfatike në qaf, e referon tek mjeku i për fytë qafë vetë, një që të bëj largimin e një gjondra në qafë, varsisht ku është qafë se me letë. Në basë të asaj, kur bëhet largimi i një një limfatike në qafë, apo në shetëll, apo në ngujnëm, atëherë do mund bëhet biopsia me imunohistokimi, që do të thotë që me basë të asaj verifikohet qëfar loj gjondra është edhe qëfar tipi është. Po, mund të vazhdoni. Po, edhe në bazë të tipit të limfomës, atëherë në qësë kemi limfomë Hodgkin, është një protokol tjetër që është me ABVD, i cili merët të dhe 4 statët e ABVD-s, e Hodgkinit, përveç se një tjetër që është kur është me pasra limfomë Hodgkin, me limfocit të rreqë që tojnë shumë, merët edhe rituximabit. Dërsa, kur është të limfomat në Hodgkin, atër shkohet me edhe imunoterapi, është me rituximab, antitrombonoklonal CD20, edhe japet edhe pjesa tjetër kimioterapisë, që do mund varsisht për lojt të limfomat, vazhdohet me dhonjën e terapisë. Po, sigurisht do të ndalimi pak edhe të pjesa e terapisë, mirë po para se me kalu aty, ju e filluat nga të regonim metodat e diagnostikimit dhe biopsit e gjitha analizat të cilat mund të konsiderohen të nevojshme për të diagnostikuar një patologi rrëth e limfomave. Në momentin që fillon procedura diagnostikimit, fazat e hullumtimit, i orientuat edhe pak pacientat se ku duhet të lajmëruan mirë, po pas biopsis, pas përcaktimit të diagnostikimit, cilat janë ato fazat e menjëhershme që duhet pa tjetër ndërmarë? Pas vrejtje do mund se gjonës limfatike, kryesë biopsis, ata janë është mërëndësi dhe diagnostika, që cilat duhet të jetë sa ma shumë, sa ma mëshme që të jetë njërë detalëm. Këto hinë edhe përveç se pasyre gjakut, se dement cerpe, hinë edhe biokimia, hinë edhe qasjen më të letë dhe ma pak e kushtushme janë edhe ultrasonografia, ku pacienti rekomendohet që të bëhet edhe eho e qafës, eho e aksilave, inguinumit, abdominit, edhe rëntgeni mëshnive. Varsisht për këtyne, do më thonë nëse kemi një diagnozë që kanë dalë cilë loj limfomës, përveç këtyne janë të rëndësishme që të bëhet edhe CT-ja për kokë, për qafë, toraks, abdomen, pelvi. Një mënyrë që dhjetë e një loj stratifikimi. Se në bazë diagnostifikimi, dhjetë e stratifikimi smundja, sa ka i smundja, cilën stat është, edhe qëfar loj terapie mund që ta marë, edhe të vënd të dhjetë edhe bjetushmëria, edhe pacientët në bazë të kësojna. Përveç këtyjnë, është, të vënd, viteve të fundit, është edhe një incizim që është të përdur glukozën dhe që përdur si loj radioaktiviteti, është edhe PET-CT-ja, të cilën e shofëm akumulimin patologjik të glukozë, të masat limfomatozë. Edhe kjo është pjesë e kësaj rutinës diagnostike, një që të vendosat
çfarë terapie më morë edhe kozgjatja terapisë të pacientat e veçantë. Se cili pacient e ka patologjinë e vetë, e ka stadin e vetë, më nuk mundet me qenë të gjithë njësaj, të stadifikimi edhe të përfshirja smundjes. Sigurisht, edhe trajtimi të çdo kush është i ndryshëm, edhe efekti të ta mund të jetë i ndryshëm, po edhe mbas edhe shkaktari. Kur flasim të shkaktarët, pse vjen deri te pezmatimi i gjendrave limfatike, apo edhe patologjitë të mëdha, si shkaktar kryesor, kush mund të cilësohet, apo është ende tu evaluar si gjendje? Sa për këtë arsye shkaktor kryesor, të thojmë për këtë është kjo, ose ky shkaktar, ende nuk mund të thuhet plotësisht, më po janë shumë shkaktor të mundshëm, që do të thonë kanë një përqindje më të lartë se të janë atakuar për limfomë. Do të thonë zakonisht janë edhe këto infeksionet virale, Epstein-Barr virusi, parvovirusi, mund të janë edhe infeksionet virale të hepatitit, të tjera që mund të ndodhin ato. Janë pesticidet, herbicidet, benzeni, rrezatimi, mirë po nuk është të thonë tipike që se cilët me dalë ata. Ajo. A mundën me ndiku edhe lloje të ndryshme të ushqimeve që mund të vijë deri te të më thon nuk mundesh më thon saktësisht se edhe lloje të ndryshme të ushqime mund të ndikojnë në paraqitjen e këtyre. Po. Ndërkohë po kalojmë pak te ajo faza e trajtimit të pacienti. Kur një pacient po e zëm se është i diagnostikuar me limfomën Hodgkin, qështë është prognoza e trajtimit, sa është një rehabilitim i mirë fillt nëse shkon në procedura, në fazat të rregullta, ose është diagnostifikuar herët? Diagnostifikimi i saktë edhe me kohë edhe korrekt, do më në është një ndihmëse e madhe edhe në trajtimin e pacientve. Kjo ka rëndësi shumë të madhe edhe të dhënia terapisë. Për shembull, nëse kemi të limfomat Hodgkin, atër terapia do më në jipet në bas të statit të cilën e ka dhe pacientit. Zakonisht shkuhet me ABVD edhe në bas statit, se danë me statin 1, 2, 3 ose 4. Stati 4 është stati pak më i lartë, cilë ka nevoj që të merë një terapi afatgjarë. Zakonisht shkuhet 6 cikle mujore dhe mund të ABVD-ja. ABVD-ja mire gjithë 2 javë ditë. Edhe për cilë gjendja pacientit me pasyrë gjakot, edhe me biokimi, edhe me pasyrën klinike të pacientit. Nëse është stadin e hershëm, përshëmë në stadin 1A, ku përcaktuat bazë diagnostikit që ta me herë për EVE, CT-ve, PCT-s, atër vendosit që të shkuat vetëm me dy kimioterapia, e bëhet evaluimi prapë nëse ka nevoj me bëhet edhe rrezatim lokal të një nivë limfatike. Në që së është përshia pak më malë, shkuat në stadin 3-4, atër shkuat do mënë dhënja terapisë dherë në 6 muaj. Prapë mas 6 muaj bëtë evaluimi e prapë i smundjes, edhe shofëm sa ka pas sukses terapia. Zakonisht terapia do mënë kanë sukses dykun rrët 85%, po si cili do mënë individ është i veçantë edhe në marrin e terapisë në dhënjën edhe përfitimin për terapisë asojnë. Telefonat nën Hodgkin ose Hodgkin është një go ma gjare smundjeve, të cilët janë smundje të ndryshme në bazë një nivellit beqelizor apo të qelizor. Të diagnostifikimi smundjeve në Hodgkin është më rëndësi se janë imunofenotipizimi, se të dhe në bazë disa markerve imun të dhjetë që të njëzeq, nanomës, tresh, pes, janë të ndryshme. Në bazë të asaj, dhjetë që farloj terapia. Se të dhe në disa limfoma mund të shkojnë me terapi me ERCHAP, nëse kanë CD20 pozitiv, ku mire terapia me rituximab, që është terapi monoklonale antitrupat. Nëse kemi CD20 negativ, atër nuk mire rituximabit, po mire vetëm terapia ERCHAP. E daja, një kose shkon 6 cikle dhe bëhet vlerësimi. Ne bëjmë vlerësimin ma cikli 3-4, vërësisht pistatis mundjet, edhe vendusët apo e të terapia minë. Nëse gjendja përshkon mirë, premisimi është i dukshëm, vazhdojmë 6 cikle, e vetalisht 8 cikle maksimum. Po kjo se cilë varë pej lojtë veçan të limfomë. Se cilën limfomë e ka tipin e vetë, e ka edhe terapin e vetë, të cilën ndikon të ajo. Janë borna të ndryshmet, të do
për fat mirë disa shtete i ka edhe Ministria e Shëndetësisë, por po edhe domjerisht nuk po gjenden, domthonë në klinikën tonë, mirëpo domthonë pacientat i sigurojnë edhe ato që kanë hall. Është shumë e rëndësi pra të përmendim pra edhe, pjesën që një pjesë të tyre edhe Ministria e Shëndetësisë i ka siguruar, ne urojmë që në të ardhmen edhe një pjesë e cila është tashmë në mungesë të përmbushet edhe në listën esenciale mbase të hyjë për terapitë për pacientët tanë. Si fazë zhvillimit të sëmundjes, ajo mundet me evalu edhe me urritë si sëmundje. Cilat janë këto faza zhvillimore të sëmundjes? Ne zakonisht, që thash edhe më herët, e bëjmë për cilën pacientëve, do më pas ciklit të tretë ose të katërt të limfoma jo hoqkin, e bëjmë për cilën mas ciklit të tretë, katërt kimioterapisë. Të hoqkin e varsisht për stadit, për cilën, do më nësë është nivelin stadi i parë i dytë, shkojmë do më me 2 cikle, dhe në 4 cikle, bëhet vlerësimi. Të limfomat jo hoqkin, bëhet evaluimi me ciklit 3-4. Nëse shkon mirë, atëherë vazhdojmë me 6 cikle. Nëse nuk shkon mirë, atëherë ndrohet terapia ose shtohet në çat terapi ose ndrohet diçka tjetër. Varësisht për saj bëhet vlerësimi. Vlerësimi prapë nikosisht e bëjmë me të njëjtat diagnostike si kur e kemi bë herën e parë. Domthonë, fillimin edhe mbarimin e terapisë vlerësohet si kanë qenë gjendrat në fillim, si ata janë në fund. Domthonë, me ato e bëjmë vlerësimin. Ka edhe një përqindje që pacientët janë refraktor, domthonë terapia është refraktor, domthonë smundja është refraktor që përkundër dhënies terapisë nuk mundesh domthonë me mund smundjen. Okay. Se domthonë që smundja vetvetia është refraktore edhe nuk mundesh me terapi me to. Për atë ndrohet edhe terapi tjetër varësisht prej protokollat të cilat i kemi edhe evropiane, edhe bazumin po studi, edhe dhomat terapi, dhe sa të shohë sa po shkon. Mi po edhe një pjesë e ty në vogël, ka mundësi që mos të reagojnë në terapi fare hitë. Atër është edhe një varsish për smundje, është të mëndshme për shumë më marë edhe dozë të lartë të kimioterapisë, edhe shkohet procedura për transplant. Me qënë se një temë shumë ndjeshme edhe një patologi e cila mund të kaloj në situata shumë të rënda, mirë po, a mund të ndikoj kjo edhe në sisteme tjera të organizmit apo së mundi tjera që mund të zhvillohen në organizmin tonë? Të ndërlidhen? Mundja limfomat mund të shoqërohen me smundjet e tjera. Mund të pasë pacientë që janë me hipertension, me diabet, a mund të vijë si pasoj e gjendrës limfatike? Jo, nuk mund të vijë dhe ato. Mi po, ato bashkë egzistojnë dy smundje të mëndën me veti. Mi po, është të sejnës ashtë që dë njerë edhe kimioterapia që i mirët, do mund të ketë edhe në efekt negativ të disa patologi tjera. Për shamë, se kemë shpesh herë përduar në kortikosterit e këni si pjesë e protokullet të terapinë. Do të pacientat që janë me diabet, e ndikon për shamë rritin e glikemisën më të lartë. Mi po ajo intervenot me dhonjeve e bornave, eventualisht insulinave me vepërim shpejt ose të ka dalëshëm. Êshtë ajo. Në stadet kur klinikisht cilësohet që gjendrat limfatike konsiderohen si rast për të operuar, kur mund të konsideroni se kjo kylloj apo kjo tip ka arritur në stadin që duhet të operuar? Zakonisht, njët limfatike, do më ndën limfomat, mëse mirë është kër mirët me kimioterapi, eventualisht, bazë vlerësimit gjendjes pacientit, atë mund që të bëhet edhe rrezatimi lokal, ose në bazë të pikave ku janë ma rezistente njët limfatike. Do më ndën kjo vartë krejt edhe pej gjendjes se njët limfatike, do më ndën kushtat. Kur mund të jenë rastet të cilat base mund të fillojnë me një trajtim pak më të lehtë, apo kure kapim realisht se mundi në stadet shumë të para të zhvillimit, se përmendëm edhe pak më herët mirë, po sa është rëndësishme kjo evaluimi vetanak në shtëpi i gjendjes apo i subjektivit trupit? Aja shumë është më rëndësi për asyje se nëse
e sheft që është diku një gjendje pak më e rritur, do nuk i probleme tjera, por kundër që kontrolla që domon janë eliminuar dhe shkaktar tjerë. Edhe ajo ka shumë rëndësi se kur e shef një gjendje që ki pak më rritur, ajo është diçka domon një patologji që po ndodh tek ai. Domon sa më shpejt që shkon te mjeku, sa më shpejt që e merr një uzim adekuat dhe referim adekuat, edhe sa më herët që gjendet smundja, edhe mënyra e trajtimit është më e lehtë tek ta pacient. Po, sigurisht. Është shumë më e lehtë. Në fillim fare e përmendëm edhe llojet e analizave, mirë po her pas here, kjo nuk tregon edhe ndryshime në pasqyrën e gjakut apo jo? Ka mundësi, domethënë se pasqyra e gjakut ndonjëherë mund të mendohet më shumë se normal, mund të kujtohet stadi i dashur. Po mund të mendohet se më pas një pasqyrë e gjakut më çrregullon, për shembull, më pas një anemi, shpesh edhe pacientët kanë anemi. Shpesh mund me pas leukocitet të ullëta, ose mundet me konë me trombocitet të ullëra. Kjo mundet me të kuhë dhe për një stat pas ma të avancun të smundjes, që linfomat e përshin edhe palcet kockore. Dhe se përshjet palcet kockore, atër mundet me pas edhe së regullim këtyre parametrave. Do mund, kur është stati ma i avancun. Përveç këtyre janë edhe analizat tjera, që zakonisht i përdojmë analizat për milqi, për vesh, e kemi lakta dhe hidrogenazën, në cilë është një markeri mirë, e të regonë edhe për smundit, dhe më në fillim edhe në fond, është një markeri mirë dhe për cilë e smundit të limfomave, janë bilirubinat, dhe transaminozat, edhe këtu të vishkave. Po, ndërsa fare në fillim të emisionës, se po këthemi gradualisht në pika, ju e përmendet edhe në shprejtëkën, më zgaboj, që e përfshin edhe më tepër edhe atë organ. Nëse mund një pak. Ok. Limfomat mund të ndodhë që dëshpesha gjatë diagnostikës, që të kemi një limfatike të rritura, mund të që do një edhe biopsia nuk mund të delë të aman që ka do një limfom. Mi po, të shprejtka, pësë është pjesë edhe sistemit limfatik, ku kemi një shprejt të rritur. Edhe, do më thëtë, patë edhe parametrat tjerë të gjakut, që i këshu, mund të vejtë që kemi edhe limfom, të shprejtkes. Kemi edhe raste që ndodhë edhe të limfoma e shprejtkes. Zakonisht, ku nëse ndodhë për shumë që kemi një shprejt të stërëmadhuar, është kërë është në bi 180, në statët pak ma dëvënshme, në statët e hershme, nuk me ndodhë me kone edhe 160. Po zakonisht, indikacioni është mëj madhë, kërë shprejtka shumë e rritëm, bi 200, atëherë preferot edhe splenektomia. Edhe kërë preferot edhe splenektomia, bëhet edhe biopsia e shprejtkës, edhe mund të vrejtë që kime edhe limfom të shprejtka. Normalisht, të ndodhë që të i bojmë edhe biopsi në palqës kockore, edhe vrejnë market. Nëse nuk kemi ato, të mund mund që tjetë vetëm e përshin e shprejtka. E pas procedurës të cilët të përmendët të gjendra të shprejtka, në faktikisht, si përcaktuot kjo, dheri në qëfar masën duhet të arri limfoma që të parashijet një splenektomi? Në që se kemë parametra tjerë, që vrejtë që smundja existën, përshamë, edhe bojmë edhe biopsin e palqës kockore, mi po e vrejmë që në gjendra limfatike në qafë ose në abdomen, kur qasja me letë për mjë morë, që se duhet që të ikëm intervenimit të hapër në operacion, përshka kësë është një operacion një hapër edhe është shumë është ma problematike të hapër, në të vrejmë që në palqës kockore, të mund nuk kemi përfshirje, të mund të limfomet, atër bëhet splenektomia, që është një shpejt e rritë që do të më evalu. Po zakonisht, kjo bëhet kur përjashtuen edhe smundjet të tjera, virale, smundjet kardiomiopatia, problemet me milqi, kur të eliminuat të edhe atër e kemë një shpejt, atër planifikohet edhe splenektomia, do më në heqja shpejtës. Edhe në bërë sajt, do më në mundet më vrejt që kemë edhe lifumë shpejtës. Tek pas biopsis me imunohistë të kemi. E më pas, si evaluan gjendja e pacientit pas kësaj procedurë? Të mënë, evaluemi i pacientë në posë rezultatet i biopsis, bënë atë CD marker, vrejnë cilë CD marker janë përfshinë, qëfar lejsh për e të kësërt, a është marginal zonë, ose përfshinë një zonë, ose kretë, e në posë asoj jepet edhe kimioterapia. Për kënda që u hjekë edhe shprejtë. Po zakonisht, veprëm në bazë të protokolleve,
do të thonë për se cilën lloj ose se cilën përfshirje të organizmit. Po sigurisht se edhe pacientët të ndryshëm e manifestojnë ndryshëm. Po edhe pacientët të ndryshëm është do të thonë edhe terapia është adekuate për llojin e limfomës. Po, a mund të shprehen një herazi në shumë vende këto gjendra, nëse shprehet në qafë, a mund të shprehet në sqetull, po ashtu dhe në njëjet të tjera? Po, fakonisht, kush të përfshin në sistemi limfatik, ato mund të ndodhë që të kemi në qafë, mund të kemi edhe përfshin në sistemi nervor, qëndror, do më në tru, mund të kemi edhe në krahëror, në brandat e mediastinumit, zakonisht më shumë, mund të kemi në abdomen në pak, për elvek, në një kujnumën të kimi, zakonisht mund të kimi edhe efuzione pleurale, ose kur bot lëngu i lirë në mushkëri, edhe në abdomen. Në basë sistemi limfatik, do më mundet më përfshi këtu. Mi po kimi edhe rastet tjera, ku kimi edhe përfshirje, lifomet përshamë në kuckë, ose dhe një vend specifik, përshamë që mundet më konë një pjesë në lëkurë, ose pjesën jashtë me të kombës ose dorë, që mund më konë jo specifike, jo tipike, për zakonisht janë të formë më të ralla, dhe më të limfomet që mundet me ndodhë me një pamje, dhe më me një biopsit marë në masën që vejtë lëkurë, mundet më konë edhe e limfomet. Po, po këto janë dërmëtrollat? Dërmëtrollat janë po. Më të shpeshtat? Më të shpeshtjet janë limfomet në nëshkin, po kim edhe limfomet hëshkin, dhe më që është më shumë të të këtërit pak më shumë ndodhin. Po, limfoma, po. Ma shumë të që përshin është limfoma, që ne i thëmë shkurtimisht dele bëcële, ose të limfoma bëcilizuar me qelizat moja, është të njopi limfoma ma shpeshat që ndodhë, pasaj në mundet marë limfoma folikulare, edhe limfoma të hoqken. Po, e në moshat të shtyra, apo moshat madhore, le temi, gjasat janë pak më të ullëta, apo manifestimi është pak më i rallë? Jo, është edhe manifestimi të ta, sa e kam komënësi që limfoma dhe përgredoj ka da dalë me vite. Po. Edhe të ta, të më thonë, vërsesht pe gjendjes tyre, që ata është ndohë klasifikimi, a është në gjendjet mije stabile shëndetësore, të mëtë që të marë terapinë, ose të bëhët zvëglimi i dozës të këta pacienta. Sa duhet që bëhën edhe parametrat e kardiak, të dhjetë që është funksioni zemës, që është funksioni mushkrive, që është funksioni veshka dhe emilqit, një mirë që t'japet dhe terapia të këta. Ka edhe moshat që janë pak ma shtyne, që i ka në këto, por edhe të këta bëhët lërësimi i gjendjet, se sa mujna me thonë terapi edhe qëfar dozën, përshamë, se që se kam problemi kardioka, atë zvogluat është një bari që jepe të këta doktoropicina, që bojnë zvoglimin e dozën të sojnë. Për asyë se është kardiotoksik. Po. Të daj kardiotoksicitet mund që të ndodhë më në pak mujve, ose mund të ndodhë më në 5 vite me pas problemi për ati bari që e merë. Po, e ndërko pas përfundimit të terapive, apo edhe kemioterapive, seansave të kemioterapisë, kjo patologi, nëse konsiderohet për një moment në base një stad i trajtimit i përfunduar, për një kohë të gjatë pacientit do të marë terapi, po besoj? Nëse kemi të limfoma Hodgkin, nëse kemi po që kemi remision, të më honë nuk kemi aktivitet smundjes, pacienti për cilët të limfoma Hodgkin, për cilët njën 3 muaj, 6 muaj, të mund shkën vitin e 2, 1, 6 muaj në vjetë, të mund me analizat që tam me EHO, biokimi, me CT-ja. Po, që se kemi të disa smutit tjera, përsham të limfomat në nëshken, edhe këta për cilën. Mi po, të limfomat në nëshken, janë disa loj tjera, përsham që janë limfoma folikulare, mantel cell, splenic limfoma, mund që shkëj terapia edhe dherin 2 vjetë, mi pa të pacientë e mërë antitrupin monoklonal, CD20, rituximabin, e mërë gjitha 2 muaj. Dhe bërë për një periud 2 vjeqare. Për dhe kjo bërë të disa pacienta në disa smundje ma specifike. Mi për të kjo smundja me qelizat noja, bëqelizore, dele bëqele, nuk ka nevoj me u trajtu ma shumë se 6-8 cikle. Edhe gjendja të këta pacienta për cilën, dhe se të këta miret gjitha 2 muaj,
terapia me rituximab edhe për cilë gjendje çdo 2 vjet. Mm-hmm. Edhe ndërkohë në bazë të kontrollave do vën shifet se çysh ka shku gjendja aty. Po. E në rastet kur kjo mund të rikthehet, a do të jetë një rrugtim pak më i vështirë për mjeku? Është në këtë rast për ta trajtuar? Po, varësisht vart edhe pej e kohës kërë ka morë pacienti, gjendjes, infiltrimit si ka. Nëse është një kohë gjatë, se limfoma din me kanë për shemën më rikëthy prapë mës disa viteve, e nëse është që ka kalu një kohë pak me gjatë, mi 2-3 vjetë, atër mund të fillohet prapë me terapinë e një cilën e ka morë më herët. Nëse është kohë gjatë e rikëthimit të smundet me hershme, të mund të ndohet me një protokoll tjetër, që të mund që nuk do të mi përdojrë pojnë, po me protokoll tjetër, cilë ndikon qasë mundje. Po. Pa të shimë gjithë dhe kemioterapia për imunitetin e këtyre pacienteve është shumë rënd, me qënë se bje imuniteti. Si manifestohet pra të pacientet cilët pas të kanë përfunduar kemioterapin, a kanë mundësi që të rije marrin do një tip tjetër të limfomës të manifestuat ndryshe nga jo që është manifestuar në parë, të kaloj nga stadin në stadit të tjera? Mundësia për të morë një loj tjetër të limfomës egzistojnë në disa raste, mund që ta morë, mund të bërë për shumë transferimi i një limfomë në nëshkin në një limfomë tjetër, është të mëshme me ndodhë dhe aja. Po, trajtimi pa dyshim që kalon në... Po, kalon të protokolli tjetër, të më thonë smundja është kjo, të mund protokolli është i caktuar për këtë lojtë smundje. Si që i biseduam. Në botë të uzuzve ose guideline-ave të cilët i përdore protokolleve të ndryshme. Doktor, tash përdojnë pak në më generale, të flasim pak për në Kosovë. Sa është, si qëndrojnë statistikat, a është një smundje në rritje, apo si manifestohet? Nuk përse që është një smundje në rritje, është të parafërt me vitet e kaluar, përveç se tash është një vetësim pak me rritën edhe i popullatës, edhe është një mundësi me modhe diagnostike edhe përka ona e mjekve, përshka këtë aparatura, përshka këtë analiza dhe qasjës më të shpejt, dhe mund të këtë pacienti, dhe mundësia për diagnostifike është shumë me modhe tash, edhe dhe mund thonë pacientat lejmën edhe me herët. Edhe rëndësia, pa dyshime, e inspektimit vetë të trupit në ndimën? Po, që shetë diqka të pazakon, përsham trut vetin, të dhënë, në shetë që nukur diqka normal, është më mjë më lejmë të këmiku. Dështë a është të një lipom, ose infekcion bakterial, ose viral, po si dhe që, të më dhënë, në konsult me mjëkun, nuk merë kushëm dhe nuk vënë kushëm. Pa dyshim, jo gjithmonë mundet me qenë kjo limfom të cilin e diskutuam, por thjesht një alarm, një shenjë trupit tonë që duhet të vizitojmë. Që pëndohet diçka pazakont, edhe duhet që të dihet pse është aja. Të shohim se çfarë pëndohet. Doktor, ndodoja, si me qenë se po afrohemi edhe drejt minutave të fundit të intervistës, ndodoja të dija edhe pak rreth manifestimit klinik në për vendet të huaja në krahasim me vendin tonë. A ka ndë një dalim terapeutik, apo jemi në kushtet e njëta të trajtimit të limfomave? Mundësia borneve, dhe më qasë e borneve është të qka tjetër, po protokollet dhe më tonë jenë të njëta si kur në Evropë, edhe si kur të këni, vetëm qasë e borneve të cilët janë disa pak ma të shtrejta, është pak ma problematike edhe për popullatën tonë, për nësysa është janë kushtushmeria aty në është një qikë pak ma shtrejtë. Në mund, diagnostifikimi, do mund edhe kjo, terapia janë të njëta si kur në Evropë. Që shpesh heri thamë që s'ka nëvuj me shku dhe jashtë vendit, për nësysa bojnë shpenzime shumë kushtushme, kur njëta terapi mirët edhe teknikë. Në mund, si kur në Gjermani, si kur në Turqi, si të vendet të rajonet, terapia është të njëjtë, që të mëndë nuk e ka vlerë me shku me kushtu ato, kur këto sa mundët që ne kushtu në i sigurën ministria, është kushtët ato që i kemi, nuk me mërë të këtë, nuk ka nëvojtë diqka me mërë terapi shtisë.
Pa dyshim për këtë dhe e sola si çështje për ta diskutuar, sepse shumë pacientë të ndryshëm kontaktojnë klinika apo vende të ndryshme të botës për të trajtuar sëmundje të ndryshme, mirë po patjetër që duhet të dinë të informatat të nevojshme që na sjellin edhe mja këto anë që këto sëmundje të gjitha mund të trajtohen në qendrën klinike universitare në Kosovë dhe nuk kemi pse të marrim rrugë jashtë vendit për të trajtuar. I njëjti protokoll si në Evropë apo vendet të ndryshme të botës aplikohet edhe në Kosovë. Doktor, një mesazh për fund për të gjitha ata të cilët na ndjekin. Çdo shenje pa zakont, çdo ndryshim ilkurës, nëse vrinë që diçka që nuk është, do më nuk po tërhiqet, do më ju milan një kohë gjatë, do më një kujdes më i madhë, një vedisi më i madhë shëndetësor, është shumë një tikë dë njerë edhe për ta. Nuk duhet milan gjera, do më hajtë sot, hajtë njësët, do më gjdo parandalim, do më gjdo diagnosifikim i hershëm, është shumë i mirë edhe shumë i domosdoshëm për ta, se na fatë gjatë do më ndikon mirë edhe për shëndetin e tyre. Do më edhe diçka kohë të pazakon, si do qëtë një mendim i morë, nga unë ekspertit, do më e lecan ose e përmisan gjendin, ose e referan dikun tjetër të specialisti adekuatë. Po. Ne gjithmonë bëjmë thirrje që të bëhet rutinë e njerëzve që të mbikëqyrin shëndetin edhe të paktën një analizë, një pasqyrë gjakut, jo vetëm për limfomat që diskutuam, mirë po për gjithë gjendjen e trupit, të kalohet në rutinë, të kontrollohet gjendja shëndetësore. Një pasqyrë gjakut mund të tregojë shumë çka, edhe ta inspektoni trupin tuaj, sepse trupi është ai alarmi më i mirë që mundet me na tregu shumë çka. Doktorun të falenderoj shumë për kohën. Faleminderit shumë. E që ndatë për emision në hëllja. Ishte kënaqësi, të jam në emisionin juaj. Faleminderit shumë. Në fafsh. E miq të dhënat gjenerale për doktorin Fitim Gashi mund t'i gjeni në portalin familjajone.com te kategoria e letër njoftimave të mjekve tanë. Mund t'i gjeni kontaktet dhe vendet se ku ata mund t'i gjeni. Po vazhdojmë me pjesë të tjera të emisionit.